Të dhjefsha turinjtë, kur je I pirë, e quajti balerin të dështuar. Ilirit nuk I del inati me Fifin, përplasën sërish ashpër me njëri tjetrin. Pu, me e shkri aty ku është. Një sherr ka nisur mes dy banorëve të Big Brother VIP, Fifit dhe Ilirit. Pas festës që u zhvillua në oborrin e shtëpisë së Big Brother, disa banorë pinë shumë dhe nuk ishin esull. Njëri nga këta banorë ishte edhe këngëtarja e dashur për publikun, Fifi. Fifi teksa ndolli në oborrin e dhomës së dënimit për të konsumuar një cigare së bashku me Sabianin dhe me Ilirin, I tha këtij të fundit se është balerini I dështuar, ndërkohë që ai ja ktheu se është një këngëtare gjysmake. Me sa duket ky debat I ka ngelur në mendje Ilirit, I cili para se të flinte vendosi ta diskutojë me Sabianin, që është njëkohësisht edhe aleati I tij në lojën në çifte. Iliri: ai është tralala komplet, të dhjefsha këngët. Sabiani: nesër kur t'i dali pia, do e mbaj mend, mos e mbaj mendjen aty. Iliri: jo, thjesht qa njerëzish. Sabiani: tani këtu jemi këtu, s'kemi qa bëjmë. Iliri: zhgënjimi më I madh është njerëzit. Sabiani: me shaka e ka thënë, por nuk di çfarë thotë edhe mërzitet. Iliri: s'kam nevojë për shaka kështu. S'kam punu 40 vjet me ardhmë utall. Qa fletu burri dheut? S'me intereson fare a je I pirë apo esull. Të më thot mua balerini dështuar? Pu. Me e shkri aty ku është. Se kur je I pirë të dalin disa gjëra, ato që ka në bark. Në këto momente dalin sa gjëra, mendime, gjëra, s'është hera e parë, e ka ves. Tani ha edhe makarona, të dhjefsha turinjtë. Por jo vetëm kaq. Pasi edhe kur janë zgjuar mëngjesin e sotëm, Iliri I ja ka kujtuar Fifit fjalët që ka thënë për të. Pjesë nga biseda. Iliri: për fjalët që më the jashtë. Fifi: që ishim duke bërë hajgare për jashta? Iliri: jo, nuk janë hajgare. Fifi: a do me o kap, apo e ke kështu vetë? Ti e mba mend se çfarë ke thënë, që nuk bëhen këto dënim, e që ne jemi dënuar për ty, që kemi rrezikuar të dalim.